Kretari qeverisë Republikës së Macedonisë së Veriu, Talat Gjaferi, realizoj takim me ambasadorët e shteteve antare të bashkimit e Europian në Shkup. Në fjelimin e ti, para të prani shmo vend dërë të tjera, Kryeministri e ministri theksoj, por osia e pare qarë që duat ju përcel në këtë takim, ërse unë jam i vendosur, qeveria që drejtoj të përgjitë dhe të rrimit ligjorë për zbatimin e procesit zjedhorë korrekt dhe diplomatik në përputhje me standartët dhe praktikat më të larta e Europiane. Mërënëci është që në zjedhjet e 8 maj dhe pas tyre në afatet e cektuar a ligjore, të zidet presidenti i ri shtetit dhe të formohet qeveria e re me legitimitet të plot që të mosket gjecje në rrugën ton të njësur, teksoj Gjaferi.